A ke kohë të shikosh dhe të informosh nga televizionet për bujqësi? Unë kam ndjekur vazhdimisht, sidomos televizionin e Kosovës, si që të thash, emisionet e RTK-s, Radio Televizionit e Kosovës. Shikoj atje që Kosova ka një prekuptim më të veçantë për punën e bujqësisë. Për bujqësin nga Shqipëria. Se nuk trajtohet bujqësia këtu, meritorisht? Këtu nuk trajtohet, është si dore ditë bujqësia. Do të thotë informacionet i ke përmes bujkut, po, emision për bujqësi. Ka emisione dhe RTSH-ja, po ka gjëra të përgjithshme, nuk ka gjëra konkrete. Ne duam gjëra konkrete. E bujku, a ka gjëra konkrete, emisioni i bujkut? Mendoni që duhet diçka? Ka disa emisione, po nuk janë shumë efektive. Që i përshtaten bujqësis? I përshtaten bujqësis direkt. Si mendoni që duhet? Flitet për ciptazi, dhe nuk jepet asnjë, nga ato që themi nuk bëhet asgjë. Flitet për subvencionim dhe nuk bëhen. Ose subvencionohen një pjesë njerëzish që përkrajnë politikën. A mendoni që ka ashtu në Shqipëri? Ka shumë korrupsion. Do të thotë njerëzit e caktum i ndajnë mjetet mënyrë caktume për personat e caktum. Të caktuar, ajo është. Ajo që bëhet. Dhe nuk duhet ashtu në bujqësit dhe përvat. Në bujqësit duhet, nuk duhet ashtu. Detyrimisht nuk duhet edhe ashtu. Duhet një gjë që një subvencionim që bëhet, subvencionohen të gjithë. Pa marrë parasysh adresën partijake. Pa marrë parasysh anën partijake. Bujqësia ishte përfshirë nga një korrupsion i madh në Shqipëri. A është tash, apo ka qenë vazhdimisht? Ndryshoj pak në vitet e qeverisjes Berisha, ishte pak më u subvencionuan 97% e njerëz e bujqërve. A ka pas atje ndasi partijake? Adresa partijake që kanë marrë fitimet në atë kohë? Atje u bë subvencionimi rrafshi njerëzve. Njerëz u subvencionuan më mbrapa me qeverisjen e Ramës, subvencionimet u ndanë nga ana partijake. Në që thate, ka disa informacione që pëndajnë. Kove të fundit edhe këtu ka. Në Kosovë janë dyfishu mjetet, milionët janë dyfishu tash, si pasu e pandemisë. Ndërka që edhe këtu disa informacione po vinë që dikun shkojnë ato mjetet për bujqësi. Investohen. E kohë të fundit janë dhënë nga mjetet bujqësore, edhe këtu. E çka mundet shteti me të ndihmu ty? Po të na njohi një fatkesi natyrore të na njofi. Dhe të thot, jo vetëm solidarizohet përmes televizionit, përmes media që o dëmtue Miho Buzuqi, por edhe pak ndaj nga arka buxhetore që dhembja e juaj të jetë ma më e pakt. Këtë dëm që na bëhet, të na subvencionohet, sepse neve vitin tjetër do jemi shumë të dobët ekonomikisht që t'i përgjigjemi kulturës. E jeni afër këtu Greqis, a i kompenzon Greqia dëmet? Greqia i kompenzon dëmet. I kompenzon? Subvencionon. Subvencionon dëmet. Bashkëndjen me bujkun. Po. Me dhembjen e bujkun. Po, ata subvencionojnë, kanë më rregullsi nga ne.